Partia në pushtet, vetë vendosje, i ka numrat për ta miratuar projekt ligjin për ndarjet bugjetore për vitin 2025. Kështu tha shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetë vendosje Mimoza Kusari Lila pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, ku u vendos që të hënën e 11 nëntorit të mbahet seanca për bugjetin e vitit ardhshëm. Nuk është asgjë e re, në fakt nëse shiqoni paternin e partive të opozitës në asnjë nga të gjitha miratimet që kanë ndodhur në këtë legislaturë dhe ky është i katërti me radhë, opozita nuk ka marrë pjesë. Ne po e kemi shumicën parlamentare, siç e keni parë dhe javën e kaluar në votimet e thjeshta, arrim të miratojmë ligje dhe vendime të tjera. Partitë opozitare LDK e AK thanë se nuk do ta votojnë këtë buxhet. Nga PDK nuk pati deklarime për media, por shefi i grupit parlamentar Abelard Tahiri shkroi më vonë se nuk do ta votojnë buxhetin e propozuar nga qeveria aktuale, me arsyetimin se buxhetet e miratuara ndër vite nuk kanë lënë kurfar gjurme, as në zhvillim, as në mirëqenje e ekonomi. Të dyja këto janë shkele ligjore, të dyja këto ligje i kanë bërë këta, të dyja i kanë bërë pra lëvizja e vendosje, Albin Kurti, të dyja ligje i ka aprovu dhe të dyja i ka aprovu gabim dhe tash mundohet me ndryshu me një ligj tjetër që ka karakter të përkohshëm, pra thash fillon me një janar dhe përfundon me 31 dhjetor, që është ligje për buxhetin dhe është ndërhyrje skandaloze në sistemin ligjor të Kosovës. Ne nuk e votojmë këtë buxhet, për shkak se ne e shohim këtë buxhet si një instrument që është letër njoftimi i kësaj qeverie. Dhe të njëftimi i kësaj qeverie është që për 4 vite i kanë mbajt pezull, fillimisht me ligjin e pagave, pastaj me koeficientin. Në deklarimet për media, përfaqësuesit politik folën edhe për dialogun për marrëveshjet e arritura në Bruksel e Ohër, si dhe për masat e BE-s ndaj Kosovës.